Ditën tjetër Shqipëria dërgon edhe 40 forca shtesë në Kosovë si pjesë e misionit të KFOR-it, angazhimi ushtarak për të garantuar paqen dhe stabilitetin. Kaosi në parlament të blokon miratimin e ligjeve me 84 vota, amnistia, pagat e kushtetueses dhe avokati i popullit të mbesin e sirtar. Dy punonjës të doganës së KKV-s arrestohen dhe një tjetër shpallet në kërkim nga policia, akuzohen se lejuan kalimin e shumë madhrave kontraband. Përshëndetje të gjithëve, do të jemi së bashku me lajmet e drekës këtu në televizionin kombëtar Vision Plus. Situata në veriun e Kosovës konsiderohet delikate nga Tirana zyrtare dhe përpasoi. Shqipëria mbështet rritjen e pranisë së KFOR-it atje. Ambasadori ynë në Prishtinë ka konfirmuar se vitin tjetër 40 forca nga Shqipëria do të shtohen misionit ushtarak të NATO-s me synim garantimin e sigurisë dhe të stabilitetit. Shqipëria do të dërgoj trupa shtesë në misionin paqëruajtës të NATO-s në Kosovë. Ky vendim vjen veçanërisht pas sulmit terrorist serb në veri më 24 shtator, ndërsa lajmin e ka bërë të ditur ambasadori ynë në Prishtinë Petrit Malaj. Shqipëria gjithmonë i ka qëndruar mendimit që KFOR-i duhet të forcoj praninë e tij, KFOR-i duhet i pranishëm kudo në Kosovë. Unë mendoj që KFOR-i po e bën këtë, ka rritur forcat. Ka rritur forcat dhe prania e KFOR-it në verin diet më shumë akoma, pikërisht duke ndjerë edhe rrezikun, po nga ana tjetër edhe pikërisht duke pasur idenë e tyre për të zbatuar sa më mirë misionin që ata kanë në Kosovë. Ne do të sjellim prap trupa dhe vitin tjetër. Shqipëria përsëri dhe vitin tjetër do të sjell trupa në kuadër të KFOR-it për të qenë gjithmonë brenda detyrimeve të saj që ka si një shtet antar i NATO-s dhe aleat i fuqishëm, do të thoja, i Perëndimit. Ne për shembull vitin tjetër do të sjellim rreth 40 forca. Ambasadori Malaj ka komentuar edhe paralajmërimet e presidentes dhe kryeministrit të Kosovës se Serbia po përgatitet për të sulmuar sërish. Përderisa flet presidenti i Republikës së Kosovës, përderisa flasin struktura të tilla të një shteti i cili është i mirë organizuar, padyshim që ata kanë informacionin e durr dhe i din shumë mirë këto gjëra. Prandaj duhen hedhur disa hapa dhe siç e tha dhe kryeministri jon para disa ditëve, që Serbia më pas të vendos gurët e durr për ta normalizuar këtë marrëdhënie. Shikoj, nuk mund të shkojmë kurkund duke pasur vetëm konflikt. Pa tjetër që dialogu ka sjell marrëveshje, marrëveshjet kërkojnë që zbatim të dyanshëm. Në rastin konkret, Kosova ka bërë atë që duhet dhe Kosova në fakt, për hir të vërtetës, po hedh hapat e duhur për këtë gjë. Pas sulmeve të shtatorit, NATO ka vendosur të rrisë prezencën në Kosovë. Presidentja e vendit Vjosa Osmani dhe kryeministri Kurti vlerësojnë se rreziku që vjen nga Serbia kërcënon paqen dhe sigurinë jo vetëm në vend, por në të gjithë rajonin. Ndërkohë, Ministria Serbe e Mbrojtjes ka mohuar akuzat e bëra nga kryeministri Albin Kurti se në disa poligone ushtarake po stërviten pjesëtar të grupit që sulmoi policinë e Kosovës në Banjskë të Zveçanit më 24 shtator. Është gënjeshtër dhe absurditet i plot që terrenet stërvitore të forcave të armatosura të Serbisë po përdoren për stërvitjet e ndonjë njësie me përjashtim të njësive të forcave të armatosura të vendit dhe her pasere edhe të Ministrisë së Punëve të Brendshme, thuhet në një deklaratë zyrtare. Një ditë më parë kryeministri Albin Kurti deklaroi se Milan Radojčić dhe grupi i tij po përgatiten të kryejnë sulme të reja ndaj Kosovës. Radojčić ish nënkryetar i listës serbe, është përgjegjës për sulmin e 24 shtatorit në veriun e Kosovës ku mbeti i vrar oficeri i policisë Afrim Bunjaku, si dhe tre sulmues serb. Kaosi i javëve të fundit në parlament ka sjell bllokimin e të gjitha ligjeve që kërkojnë 84 vota. Përpasoi në sirtar ndodhen ende amnistia, rritja e pagave për gjykatën kushtetuese, zgjedhja e avokatit të popullit dhe ligji për shtetësinë. Prej 50 orë opozita ka tentuar të bllokojë çdo mbledhje të parlamentit, por nëse nuk ja ka dalë të ndalojë qeverinë të votojë nismat ligjore, deputetët demokrat kanë mundur të bllokojnë ligjet që kërkojnë më shumë vota se sa ka majoranca socialiste, ato me 84 vota.
Një prej këtyre ligjeve është amnistia, që mbriti në parlament në fillim të muajit, edhe nga e cila përfitojnë ulje dënimi apo liri rreth 600 persona. Tradita parlamentare ka treguar se ligjet e amnistisë janë miratuar para festave të fundvitit, por në seancat ku opozita ngre barikada, në test të muese, ideja e konsensusit për çfarë lloj ligji është bërë politikisht e papranueshme. Një ligj tjetër që mbetet në parlament është drafti që rrit pagat e anëtarëve të gjykatës kushtetuese deri në 6.4 milion lekë, i cili sërish kërkon konsensusin e 84 deputetëve, në një kohë që majoranca numëron vetëm 77. Në këtë rast, edhe nga dishmëria e Lulzim Bashës e deputetëve të tij nuk e ndihmoi qeverinë të miratojë rritjen e pagave. Pas dy përpjekjeve të dështuara për të arritur numrin e 84 votave pro, ligja nuk është futur më në rendin e ditës në seancë plenare. Konfirmoj që zoti Berisha është në sallë. Në klimën e tensionuar politike në parlament nuk po diskutohet më as për avokatin e popullit. Erinda Ballancës i ka mbaruar mandati para 19 muajsh, por zgjedhja e pasardhësit të saj duket gjithnjëherë më e vështirë për një figurë që duhet të ketë konsensusin e opozitës e majorancës. Projektligji për shtetësim mori miratimin e opozitës në seancën e 21 shtatorit, para se të niste aksioni për bllokimin e parlamentit. Por presidenti e ktheu për rishqyrtim, tashmë duket e vështirë që demokratët të ndërpresin protestën për të votuar këtë draft, edhe pse ai shërben sportit e synon dhënien e shtetësisë shqiptare për disa kategori sportistësh. Situata në parlament pritet të jetë tensionuar edhe në 15 janar, kur kuvendi nis punimet pas pushimeve të fundvitit. E duke se pa u zgjidhur konflikti politik mes opozitës dhe majorancës, asnjë ligj me shumicë të cilësuar nuk do të miratohet në parlament. Është zhvilluar sot seanca gjyqësore për masën e sigurisë ndaj tre zyrtarëve të Bashkisë së Bulqizës të arrestuar për falsifikim të dokumentave, për shpërdorim të detyrës dhe korrupsion. Gjykata vendosi arrestin me burg për administratorin e njësisë administrative të Ostrenit, Luan Mjeshtrin, që është dhe vëllai i kryebashkiakes së Bulqizës, Festime Mjeshtri. E njëjta masë është dhënë edhe për Arlin Limanin, specialist i shërbimit social. Dërsa për sekretarin e Këshillit Bashkiak, Fitim Ballën, gjykata vendosi arrestin e shtëpisë. Në bashkëpunim me njëri tjetrin, në dyshohet se ata kanë shpërdoruar detyrën duke falsifikuar dokumente të gjendjes civile për të pajisur qytetar të ndryshëm kundrejt shumave të parave me vërtetime në funksion të marrjes së pasaportës bullgare. Autoritetet në Francë, në Gjeorgji dhe në Gjermani kanë vënë në pranga tre persona të dënuar për krime të ndryshme. Ata do të ekstradohen në vendin tonë për të përballur me drejtësinë. Tre persona të arrestuar jashtë vendit pritet të ekstradohen në Shqipëri. Policia bëri të ditur se janë vënë në pranga Alban Skonja në Francë, Kridens Meçollari në Gjeorgji dhe një shtetas turk në Gjermani, të tre me qëllim ekstradimi në vendin tonë. Skonja është një nga personat më të kërkuar në vend për krime të rënda. Sipas hetuesve, 40 vjeçari në bashkëpunim me Ilirian Feçin kanë bashkëpunuar me bandat kriminale për ekzekutimin e Geron Hasanbellit dhe një personi tjetër. Krime të mbetura në tentativë. Skonja kishte e siguruar armët e zjarrit dhe automjetet që do të përdoreshin në këto dy vrasje. Aktiviteti kriminal i tij në Shqipëri doli pas zbërthimit të dëshmisë së dy vëllezërve Gentian dhe Indrit Beqiraj, të cilët zbuluan edhe vrasjen në zonën e Don Boskos ku u ekzekutuan në një lokal Erion Çela. Ndërkohë 40 vjeçari në korrik të këtij viti dyshohet se në Francë ka grabitur me armë zjarri 40.000 euro për llogaritë një tjetër bande që vepron jashtë vendit. I arrestuari i dytë Kridens Meçollari rezulton i dënuar në vendin tonë me 5 vite burg, nga të cilat i kanë mbetur për të vuajtur edhe 2 vite e 6 muaj pasi në vitin 2021 plagosi me armë zjarri Ilir Shkurtin, ndërsa shtetasi turk akuzohet për trafik klandestinësh drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Dy punonjës të doganës së KKV-s janë arrestuar dhe një është shpallur në kërkim nga policia e Gjirokastrës. Ata akuzohen se në kohë të ndryshme kanë lejuar kalimin e makinave të mbushura me mallra, pa u kontrolluar dhe pa shkruar detyrimet doganore. Një operacion është finalizuar nga policia dhe agjencia mbikëqyrjes policore në pikën e kalimit kufitar të KKV-s, operacioni i cili është zhvilluar nga dita shtunë deri në orët e para të mëngjesit të kësaj të diele. Sipas autoriteteve, në pranga ka rënë përgjegjës si i doganës Ardita Bria, doganieri i kontrollit fizik Eliot Shurdhaj, ndërsa u shpall në kërkim një tjetër punonjës i doganës Arben Marvataj. Në kërkim gjithashtu janë shpallur dhe tre punonjës të antikontrabandës. Policia ka arrestuar dhe 6 shofer të mjeteve që kaluan mallrat pa doganë.
Grupi hetimor kishte dyshime se doganjer dhe efektiv policie ishin të përfshirë në skema korruptive në lidhje me procedurat e parregullta të zhdoganimit të mjeteve dhe të mallrave, duke përfituar shumë të mëdha parash. Gjatë orëve të operacionit janë konstatuar një trajder, 4 kamion të tonazhit të rënd, si dhe mjetet e tjera të mbushura me mallra që kaluan pikën kufitare pa kryer kontrole, si dhe duke u shmangur pagesave të zhdoganimit. Ndërkohë vijojnë hetimet për të zbardhur nëse ka dhe zyrtar të tjerë të përfshirë në këtë skem korrupsioni. Dy persona kanë mbetur të plagosur sot si pasojë një aksidenti të ndodhur në rrugën kombëtare Fier Patos mes ditën e kësaj të diele. Dy automjetet janë përplasur me njëri tjetrin dhe njëri prej tyre, sikundër duket në këto pamje, ka përfunduar në kanal. Fatmirësisht, personat e lënduar ndodhen jashtë rrezikut për jetën, ndërsa po marrin shërbimin e nevojshëm mjekësor në urgjencën e spitalit rajonal të Fierit. Autoritetet ende nuk kanë dhënë më shumë detaje mbi rrethanat e këtij aksidenti. Mbërritja në ADE për emigrantët shqiptarë edhe në këtë fundvit është shoqëruar me orë të gjata pritje. Fluksi hyrjeve nga Greqia në jug në drejtim të vendit tonë vijon të jetë i lartë, ndërsa pala greke vazhdon të punoj me personel të reduktuar në pragët të Krishtlindjes. Kjo ka bërë që radhët e automjeteve që presin në anën tjetër të kufirit të jenë kilometrike. Gjatë 24 orëve të fundit, nga pika e kalimit kufitar të Kapshticës, kanë hyrë të paktën 8.000 shtetas dhe kanë dalë rreth 3.000 të tjerë. Fluksi ka qenë i lartë edhe në pikën e kalimit kufitar të Kakabijes, po ashtu edhe në Qafthan, e cila lidh Maqedoninë e Veriut edhe me Shqipërinë. Në një bilancë të vitit që po lëm pas, Rion Veliaj nënvizoi fluksin e madh të turistëve që vizituan në kryeqytetin, por vitin tjetër sipas tij Tirana do të jetë epiqendër e bashkive të gjithë rajonit. Përmes një video mesazhi, kreu i bashkisë Rion Veliaj ka uruar qytetarët për një vit më të begat në 2024-ën. Veliaj e konsideroi vitin që po mbyllet si një vit me bilancë pozitiv në shumë drejtime. Këto janë ditët e fundit të një viti të jashtëzakonshëm, të mrekullueshëm për Tiranë. Dhe unë jam krenar për gjithçka kemi arritur së bashku. Duke nisur nga pritja bujare mbi 10 milion turistë, ku shumica vizituan Tiranën dhe pastaj gjithë vendin tonë, deri tek çerdhet, kopshtet, shkollat e reja që ne ndërtuam për fëmijët e këtij qyteti këtë vit. Pa haruar këtu dhe projekte të mëdha, siç ishte piramida, transformimi së cilës zuri faqet e para në shumë media botërore dhe që sot gjallon nga zërat e fëmijëve dhe të rinjve, si shkolla më e madhe në Ballkan për punët e të ardhmes. Ky bilanc sipas kryebashkiakut do të vijojë edhe në 2024-ën, pasi janë shumë projekte që do të gjejnë zbatim. Mezi presim që vitin tjetër Tirana të jetë epiqendra e gjithë bashkive të rajonit si presidenca e B40. Sapo morëm një tjetër lajm të mirë ku në 2025-ën Tirana do të jetë kryeqyteti mesdhetar i kulturës, mes rinisë, artit, kulturës dhe Tiranës si titulli europian i Shqipërisë sonë europiane në Ballkan. Unë jam vërtet krenar për punën e secilit prej nesh. Veliaj tha se fryma solidare dhe bashkëpunimi do të vijojë edhe në vitin e ardhshëm për të mirën e përbashkët, që është zhvillimi i metropolit. Operatorët turistik në Vlorë janë të kënaqur me atmosferën e këtij fundviti, pasi festat kanë bërë që thuajse të gjitha restorantet të jenë të prenotuara, ndërsa numri i vizitorëve që kërkojnë hotel po vjen në rritje. Rezervimet në hotele dhe restorante në këto ditë prakfesa shtrëgojnë se Krishtlindja dhe sidomos nata e ndrimit të viteve do të sjellin në qytetin bregdetar të Vlorës shumë vizitor. Kreu i operatorëve turistik të jugut, Vasil Bedinaj, thot se rreth 80-90% e kapaciteteve në restorantet e Vlorës janë të prenotuara, ndërsa vijojnë rezervimet në strukturat hoteliere. Mund të them që restorantet në qytetin e Vlorës po thuaj se janë mbyllur, 80-90% në bazë të rezervimeve që ne kemi, hotelet po vazhdojnë të rezervojnë dita ditës, kjo fundjavë do të përket edhe me fillimin e pushimeve dimërore që mund të kjojnë që mbyllën dhe shkollat, pra mund të them që nata e fund vitit o thoj se është rezervuar në shumë restorante, hotelet pastaj kanë dhe kapacitetet më të mëdha për qytetarët që të vinë nga Kosova apo nga qytetet tjera të Shqipërisë. Situatë kënaqshme quan stadin aktual të prenotimeve edhe Emanuel Hazizaj, menaxher hoteli, teksa flet për shifra në rritje të kërkesës. Klientët janë kryesisht emigrantë shqiptar nga Europa apo qytetarë të Vlorës, por po aq edhe nga Kosova si dhe shtetas italian. Kemi një treg të bollshëm që fillon nga Italia dhe Greqia që
janë emigrantë shqiptar që kthehen për të festuar me familjet, por kemi edhe tregun vendas. Ne kemi pothuajse 90% të hoteleve që janë rezervuar për natën e fundvitit. Klientët zakonisht janë shqiptar të cilët vinë nga vendet e huaj ose emigrantët si të ndryshe, vinë për të rikthyer në familje dhe për të festuar bashkë me ta. Ndërsa Vlora vijon të mbetet e preferuar për festat, sipas operatorëve, çmimet janë thuajse të njëjta me një vit më parë. Për dy net me radhë, qendra e Gjirokastrës është mbushur me tingujt e festivalit të rockut. Atmosfera veçantë ka tërhequr edhe shumë turistë vendas dhe të huaj, por fest kishte edhe në veri, në mirëditë me fokus promovimin e traditës. Festivali i rockut ka elektrizuar sheshin Qerqis Topulli në Gjirokastër me artistët shqiptar më të spikatur në këtë rrymë muzikore. Eugen Bushpepa, Altin Goci, Urban Band, Renis Gjoka dhe grupi Jericho për dy net me radhë festuan me publikun Gjirokastrit, por edhe turistët që janë mësuar të gjejnë traditën në qytetin e Gurt. Gjithë muaj dhjetor Gjirokastër ka qenë një muaj feste. Çdo nat të premte të shundet të diel në pazarin e Gjirokastër ka muzik live. Mendoj se është një atmosferë mjaft e gëzuar, mjaft e alarmishme. Edhe në veri të vendit, festat kanë bërritur me aktivitete të larmishme e kulturore. Me moton, feston në mirë dit, për gjatë gjithë muajit dhjetor, kalendari artistik ka patur në fokus promovimin e traditës dhe turizmit në këtë zonë. Presim edhe vlezri dhe motra tonë që janë emigrantët në të gjithë botën, i presim, ashtu si çdo vit, në fakt, që vinë në mirë dit këtë vit, me të veçantë që do të vinë të festojnë me familjet e tyre, po të festojnë bashkë në shesh, në çdo natë me aktivitete ndryshme festive kulturore. Qytetarët shkëmbejnë mes tyre mesazhet e urimit për festa të gëzuara. Gëzuar festat. Rreth 70 studentë që kanë mbaruar në degë të afërta me mësuesin kanë fituar të drejtën tashmë të bëhen edhe arsimtar. Ata janë pajisur me certifikatën e formimit pedagogjik duke bërë punën e mësuesit. Të diplomuarit në fusha të ngjashme ose të përafërta me lëndët e mësimdhënies në arsimin para universitar do të mund të bëhen mësues. Por kusht mbetet pajisja me certifikatën e formimit të vazhduar psikopedagogjik, i cili nis për herë të parë në fakultetet e edukimit dhe do të zhvillohet për gjatë një semestri me 35 kredite. Ne kemi deri tani një numër të regjistruarish deri në 70 veta. Bëhet fjalë për ata që kanë mbaruar biologji, kimi, fizik, matematik, kemi nga gjuha, kush kanë mbaruar gjuhë, letërsi, gjuhë të huaj. Nga fusha e komunikimit, kemi nga artet, gjithashtu kemi edhe nga individët cilët kanë mbaruar për teknologji informacioni, pasi ne dim që së fundmi është një nga fushat që ka nevoj pa tjetër tregu të plotësohet. Përgjesja e Departamentit të Pedagogji Psikologjisë në Fakultetin e Shkencave Sociale, Ariana Muçaj, shprehet se fokusit duhet të vendoset tek cilësia në arsim. Unë do të thosha që mjaftueshmëria dhe pa mjaftueshmëria nuk mund të matet nëse ne kemi apo jo një numër të lartë atyre që mbarojnë shkollat e larta. Problemi është cilësia atyre që duan të prekin pjesën e arsimit. Unë do të shikoja në formën e një trajnimi të një kualifikimi, sepse ne kemi shumë të nevojshëm që këto individ që kanë mbaruar një universitet, kanë një diplomë universitare, e kanë më se të nevojshme për të marrë një formim të vazhduar. Programet e studimit të formimit të vazhduar në fushën psikopedagogjike ofrohen nga disa institucionet arsimit të lartë në të gjithë vendin që kanë programe studimit të cilit të parë dhe të dytë në fushën e mësuesisë. Apeli i përsëritur i qeverisë ndaj të rinjve për të ndjekur shkollat profesionale i ka dhënë rezultatet e veta. Të paktën 400 nxënës deri më tani kanë lënë gjimnazin dhe po formohen në zanate të caktuara që kërkohen më shumë nga tregu i punës. Tregu kërkon profesionist, por interesi i të rinjve për zanatet ka shënuar rënje. Të paktën në 3 vitet e fundit, sipas të dhënave nga Instat, numri i nxënësve në shkollat e mesme nga rreth 19.000 në vitin 2021 ka shkuar në 16.800 për 2023-shin.
Sa kaq, transferimet online nga gjimnazi vijojnë edhe deri më tani, të paktën 400 nxënës janë regjistruar në shkollat e mesme profesionale. Kam zgjedhur kuzhinën dhe pse atje më pëlqeu gjimnazi edhe këtu, se është më shkollë e mirë dhe kam më shumë shok edhe shoqe. Çfarë lëndësh bëni te kuzhina? Recepcionin, ushqim dhe pije, këto kështu për gatim. Por cilat janë drejtimet që preferohen më shumë? Kam preferuar shumë pjesën e etikut, e IT-s, pajse që kanë ikur nga shkolla, kanë shkuar tek IT-a. Po hotelerit turizmi preferohen? Hotelerit turizmi ne kanë shkuar disa nga nxënësit e vitit kaluar, përgjithsisht shkojnë për bujtin turistike dhe për pjesën e kulinarisë. Mësuesit e këshillimit të karrierës në gjimnaze shprehen se orientimi i nxënësve nis shumë më herët, prandaj identifikimi i aftësive që në ciklin 9 vjeçar është pozitiv, nëse zbatohet si duhet në vazhdimsi. Në gjimnaz zhvillohet një lëndë normale, pra kurrikul me zgjedhje, si të gjithë të tjerat, dhe në këtë pjesë që nxënësit zhvillojnë, pra të rinj shqiptar, marrin informacion për tregun e punës, për zgjedhjet që ato do të bëjnë. Sa më herët të këshillohen të rinjt, aq më mirë është dhe aq më shumë pozitivitet apo produktshmëri do të kemi në të ardhmen në tregun e punës dhe në zgjedhjet që ata do të bëjnë për jetën e tyre. Një ndër sektorët që është prekur më shumë nga mungesa e fuqisë punëtore është ai i hotelerit-turizmit. Banorët e fshatit Koljakaj në Lezhë kanë marrë një vendim as pak të zakonshëm. Ata janë bërë bashkë, kanë mbledhur parat e nevojshme dhe kanë nisur të shtrojnë rrugën që lidhet me fshatin e tyre. Pasi nuk gjetën një zgjidhje nga bashkia, banorët kanë marrë lopatat në duar dhe kanë riparuar rreth 2 kilometra rrugë në zonën e Torovicës. Ky aks ishte tërësisht i pakalueshëm, duke u bërë pengesë për banorët e zonës, të cilët merren me bujqësi dhe me blegtori. Me gjithë përpjeket e tyre, banorët deri më tani kanë mbushur vetëm gropat, pasi i takon bashkisë që të angazhohet për shtrimin e saj me asfalt. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet e drekës, faleminderit dhe mirë takofshim.